Tre automjete luksoze të llojit Range Rover janë vjellur gjatë ditëve të fundit në Lezhë, dy prej tyre ndolleshin të parkuar vetëm 20 metra larg njëra tjetrës, dhe së bashku me automjetin që poltonin hajdutët, janë larguar përgjatë superstradës Lezhë-Shkodër. Autorët kanë mundur të hapin shpejt dy automjetet, ndërsa një tjetër Range Rover ishte vjellur pak ditë më parë, po në qytetin e Lezhës. Pavarësisht se kanë ecur në kolonë njëri me tjetrin, hajdutët nuk janë pikasur nga policia, e cila ka gjetur gjurmë të tyre nga kamerat e sigurisë deri në Baldren. Policia Lezhës po bashkëpunon edhe me atë të Shkodrës për të parë kamera të tjera përgjatë superstradës. Hajdutët po gjurmojnë vetëm mjetet e reja Range Rover, të cilat në rastin e vjedhjes në Lezhë janë hapur dhe janë larguar për 30 sekonda. Autorët kanë qenë dy persona, ndërsa një i tretë priste me një tjetër automjet për t'u larguar nga Lezhë. Ata kanë tentuar të humbin gjurmët duke përdorur rrugën e lagjes Nën Tereza për të kaluar në superstradën drejt Shkodrës. Policia dyshon se autorët kanë studiuar më parë zonën, ndaj edhe po shihen kamerat e sigurisë për të identifikuar hajdutët, të cilët janë parë në kamerat e sigurisë duke hapur dhe vjellur automjetet. Ndërkohë, sipas burimeve, njëra prej makinave të vjellura është arritur të lokalizohet nga policia, por ende nuk ka detaje pasi po vijojnë hetimet në lidhje me rastin.